Përshëndetje teleshikues të dashur. Ne jemi nxënës të shkollës Nuri Mazari nga Dollëgoshta e Strugës. Por gjithashtu duhet të cekim se ka dhe nxënës të tjerë nga shkollat periferike që gravitojnë në shkollën e sapo përmendur, shkolla e Krem Jakupi nga fshati Koroshisht dhe Akidika Livadhi. Shkolla jonë mban emrin Nuri Mazari të komandant Strugës, i cili ka qenë luftëtar i të tre luftrave që ka kryer UÇK-ja në Trojet tona. Gjithashtu, shkolla jonë në vitet e mëpara, por edhe këtë vit, ka kryer një sukses të madh në lëmitë e ndryshme mësimore. Shkolla jonë në garat komunale në gjuhën shqipe ka marrë vendin e parë dhe dy vendet e dyta. Arsim fizik dhe shëndetësor, vendin e parë me vajzat, ndërsa në kimi, vendi i parë me klasët e teta. Në shkencat natyrore, klasa e 4, vendin e 3, klasa e 5, vendet e 2 dhe të 3, po ashtu dhe klasa e 6, vendet e 2. Gjeografia vendin e parë me klasët e 6, ndërsa biologjia vendin e 2 dhe të 3. Mjaft rezultate në nivel të lartë në pjesëmarrje që kemi pasur në garat e organizuara nga Jahja Kemal në lëndën e anglishtes, matematikës dhe fizikës. Gjithashtu, nxënësit e shkollës sonë morën pjesë në gara rajonale dhe republikane me rezultate të konsiderueshme. Tani, filloj me një program kulturore artistik me një poezi e cila sado që kalon koha bëhet dhe më aktuale. Është poezia Dasma e Madhe, e shkruar nga Alia Aslani, e cila do të interpretohet nga nxënësja Emira Seferi. Të themi jam i kuq, ti më thua jam i bard. Unë me huqe, ti me huqe, pra të zezat radhë radhë. Nën në zez, motër e zez, babizi e babëzi, në gjdo hap një varez, kja dhe u i një zi. Oh, kja dhe u i një zi, na u bëska tere vrerit, vare në shtrat e shqiptarit, në përshqepet e skifterit. Dhëm për dhëm, e sy për sy, si ti mua, dhe unë ty në na ime, në na jo të zënë qajmë për të dy. Djali babën, baba djalin, vuan ta zërë ta përzërë, që ta pjek në hel të gjallë, tja presmishin me gërshërë. Bote që mëndur, djali që mëndur, gjith të që mëndur. Vetëm vdekja bënd të sajën, haj ha e s'ka të dëndur. Përëndi, o, përëndi, bota thot se ti kur dashke, bën si do, e bën si di. Shenderin e vëndit ton, nuk e ka edhe një tjetër, është këtu baba të mori, kërë froni një vjetër. Jemi rop, kur bani tia, varfnjake dhe dërvisha, jemi rop, kur bani tia, me gjamia dhe me kisha. E pra ti, jo përëndi, se na lënë në dorë të djallit, që na shtypi, na përtypi në përnofla të shakalit. Duam një zot që të na kap, të na kap e të na tund, të na tund e të na shkund, vëlla vrasjes t'ja për fund. Oh, më falu përëndi, më falë për këto fjallë që guzova i thash. I rëmbyr dhe i të rëmbur mi për gjuha më re dhëmbin. Atë dhëmb që më ka dhëmbur, më rëmbin dhe më nëzit, kurse shihen sa je zit. Dikur më buren me ndilën gjit, dikur talen me profit. Për të ligun flasin mirë, për të mirë flasin keq. Gjuhe tyre gjarë për fshihet, kombi varë për vuan e heq. S'kemi fjallë për ca kusar, vi dhe ha me një barkë sa dy hambar. Ata lëri mos nga, ata ka një vull në bal dhe një qinde një dëmbal. Dhe një qinde një dëmbal, zhdo dëmbal me shtatë presa. Mirë po kombi ka të tijat,
7 milione gjysëm pjesa. Ai lypë se që të roj, e doj mos që të të roj, qoftë me hirë, qoftë me pahirë, se dhe aty ku bje zjarri, shpërte lullja më e mirë. Me disa vargje të bukura klasike, nën titullin e këngës Ti Shqipëri më jep nder, do të vi tani nxënësja me Lia Beqiri. Shqipëris e ju olisa të gjatë, fushat të gjëra me lullë që kam dërmëndit e natë. Ju bregore bukuroshe e ju lumejnë të kuar, qruka kotra prinja gërgje e pyje qelë bëruar. Tokëm doj për dashurin që ju mbani, që ju mbani. Fushat të gjëra me lullë që kam dërmëndit e natë. Ju bregore bukuroshe e ju lumejnë të kulluar, quka kodra brinja gërgje e pyje qelë bëruar. Tokëm doj për dashurin që ju mbani, që ju mbani. Trëndafili i Çamëris është monolog i shkruar nga Fatmir Muja, të cilin do ta interpretoj Enis Doko. Është një monolog kushtuar një ndër plagët të cilat i ka shoqëria jonë në ditët e sotme. Dhe pas saj do të kujtojmë një herë Arbërin me këngën Moj Arbëri nga Adeljeta Mazari. O trëndafil i Çamëris, në qafë bota nda bota jo, e unë shpesh u të prova për para fletës së bardhë, që më desh të ambush me shkronja të ziza të pafuqis. U të prova para vejut pa mëm, e mëmës pa dhe, se njëra pa tjetrën nuk bëjnë do të më më dhe. Por një natë në ëndër më pëshpëritet sa fjalë të qëmoqme, më the, jemi tre, unë, ti,
e dhimbja. Dhe nëse vjen dhimbja, do ta mund me ty. Por nëse nuk vjen dhimbja, do të na mund të ty. Të thash jam me ty, po flasim në një zë. Ëndra iku e ne si shimja. A, trëndafili që më ris, sa do të doja të më shponin gjëmbat e tua, e të ndja fërsin tënde në thellësin e shpirtit, të më përgjak e trupim, për hirë të aromësate, se shpirti mërzitur nga mungesa asaj që do, i ngjan shpirtet mërzitur nga prania asaj që nuk do, e jeta pa ty më bën që asë një pamje mos të mi kënaq, këto dy sy. Jo, mbase nuk di të shkruaj, por dhimbja më bëri poet. Këto fjalë nuk vinë në botë nga lapsi, por nga malli i ndarjes. E si mund të thot goja diçka që shpirti se ka brënda ti? E si mos t'jem e mos them vet poezi? E si mund të të puth edhe njëherë, o trëndafil në qamëri, që të mbahet mend si puthje e përgjakur në histori? 27 qershor, 27 plak në shpirti njërzor. Ky muaj që ndan mesin e vitit, më kujton ditën kur do të ndahet trupi prej shpirtit. E trupin unë nuk alë do të amanet, se i takon dhejut. As shpirtin unë nuk alë do të amanet, se i takon qelit. Amanet vetëm këtë poezi, tu a lexoni të gjithë njerëzve të mi. Për trëndafilin tim të vyshkur në qamëri, për trëndafilin tim, për trëndafilin tim që do të lulzoj në qamëri. Thank you.
moje Bogu, šti bëri. Ndryshojmë pak ritmin e programit ton me një valle patriotike e përpunuar në ritmin e këngës Vëllezrit Haradinaj. Ta ndjekim. E dim se dimri kaloi, por luleborës do t'i këndojmë gjithmonë. Është kjo pra kënga e përzgjedhur e cila do t'vi në një duet nga nxënësit Adeljeta Mazari dhe Melia Beqiri. Ti ndjekim. Gjithë me dorë, veç një kopsh pa bukën shkote, ty të gjithë.
edhe pse kemi nxënës të mirë dhe mos i ndënës të mirë, duhet ta pranojmë se ka kaluar tashmë koha, kursa po binte zilja orës të mësimit, të gjithë nxënësit rresht, një për një futeshin në klasë dhe prisnin mësuesin e tyre në qetësi, apo koha kur mësuesja vishte uniformën dhe prioriteti i saj vetëm ishin nxënësit. Për të na paraqitur këtë realitet do të vinë nxënësit tona, Arbesa Shaqiri, Fitore Ziba dhe Onida Pollozhani. Le të na fusin në një atmosferë shkollore. Mirëdita mësuese. Mirëdita mësuese. Mirëdita, uluni. Mësuesere. Po, si qenë ka. Mirë se këtë të tashuaj më vonë. Pra të dashun nxënës, si që më shikoni, unë do t'je mësuesja juaj e re lëndës së gjuhës shqipe, quhem Artjola dhe shkurt më thërasin Ola. Wow, sa emër të bukur që pas ke mësuese. Kuptohet, një emër i bukur në një luk të bukur, të gjithë e pëlqejnë apo jo? Po, të gjithë. Po, me që jemi të kemrat, kush jeni ju? Unë quhem Fitore. Ndërsa unë Jonida. Dhe kemi kënaqësinë të jemi nxënësit të tua. Mjaft me komplimente se deri këtu më kartë, jeni shumë të mira. Pasi viti shkollor filloi dhe pushimet verore mbaruan, do doja që si orë e parë të flisim se si kaluat pushimet verore. A mund të flasun? Po. Unë pushimet verore kam kaluar shumë mirë. Me familjen time kemi vizituar gati të gjithë bregdetin shqiptar. Jemi kënaqur shumë. Fillimisht u ndalëm në Durrës. Në Durrës? Po. Po ashtu kam lexuar edhe disa vepra shumë të mira. Pra, të pëlqen leximi? Shumë, sidomos kësaj vere më ka pëlqyer shumë Oliver Twist. Kush është kjo me mësusen? Romani Charles Dickens, Oliver Twist. Po, se unë gatrova se mësusja lexoj shumë, prandaj. Po ti si ke kaluar pushimet? Po, mësuese? Jo, ti ulu se pas ke kaluar fantazi në Shqipëri. Unë mësuese pushimet e mia verore i kalova së bashku me familjen time. Ishim në Turqi, në Antali. Ua, edhe ti pas ke qenë në Antali? Në që hotel? Në Asel Hotel. Me sa ju e ishte ajo hoteli? Më duket se me tre, mësuese. Gjerë në Antali të shkosh në një hotel me tre yje? Nuk e di, vetëm shqiptarët e bëjnë këtë gjë. Po mirë, ulu. Kurse unë fillim ishte desha që të shkoj në Dubai, për me që nuk ishte vendet të lira, përfundova në Antali, për në hotel me pesë yje. E ke parasysh? Mësuese. Po? Po si kur të bëjmë një ushtrim me shkrim, pushimi mbaroj dhe mësimi ka filluar? Ide shkëlqyer, ju vazhdoni që të shkruani kurse unë do dal pak jashtë dhe do të kthehem më një herë. Si të duk mësuesja re? Tash të tregoj. Pushimi veror mbaroi e mësimi ja filloi. Si të gjithë botën, edhe ne, modernizimi na ka ploj. Disa mësuese shumë të bukra e elegante, por nga mësimi pak ignorante. Mësove, as mësove, për to ka pak rëndësi, mjafton t'i komplimentosh pa përtaci. Dhe në fund, në të mirë dhe t'kesh, me gjithsesi. Pikërisht kështu. Hajde shkojme dhe ne se kjo nuk e ka ndërme interferet në orë. Dhe si përfundim, për të mbyllur këtë program televiziv, duam që të falenderojmë Televizionin e Maqedonisë, programin në gjuhën shqipe për ftesën që na bëri. Dhe ju shikues të dashur, ju urojmë shëndet të plot. Miru pafshim nga shkolla Nurim Azari, Dologosh, Struk.